Ishte muaj i maj, kur ne ju përgjigjëm kërkesës së njërit prej atyre që kërkoi ndihmë në redaksin ton për të pasqyruar mënyrën e vështirë të jetesës që po i përcjell për vite të tëra. Familja ndodhej në fshatin Prekazi i Epërm i komunës së Skënderajt. Kryefamiljari është Elbasan Zeneli dhe bashkëshortja e tij Ganimetja, prindër të tre fëmijëve. Kushtet e vështira materiale bën që edhe kjo familje përmes emisionit Edhe Unë Jam Kosovë t'i drejtohet bamirësve. Lutjet e familjarëve patën shumë jehon, me theks të veçant preku shumë familjen e Driton Veselit, pronar i një firme ndërtimi nga fshati Qabër i komunës së Mitrovicës. Dritoni që shumë vigjilent karshi kësaj ngjarjeje dhe pa hezituar mori iniciativë për t'u ndërtuar shtëpin, ku për një muaj e bëri gati për banim. Shtëpia është kry, është gatshëm, mundesh me ardhë me ime familje. Faleminderit shumë. Çeçica e shoba e gëzon. Allah i shpërblet. Allah i shpërblet. Faleminderit shumë. Allah i shpërblet. Rahat i shoba. Para se të futemi në shtëpinë e re, u rikujtojmë gjendjen e tyre se si kanë jetuar ata deri më sot. Kjo shtëpi pa kushte elementare për jetë, që përveç banjos shfrytëzohet vetëm kjo dhomë. Tashë 12 vite jeton familja e Elbasan Zenelit nga Prekazi i Epërm. Elbasanin bashkë me familjen e tij e ka strehuar këtu kushërir i vet, por që çdo ditë ju bën presion ta lirojnë shtëpinë, me që dëshiron të kthehet. Dhe si pas tyre, po planifikon ta renovoj. E halli është se ku do të gjejnë shtëpi tjetër. Djali Aqës më ka shu që shpi, vjetë për vjetë më thetë, shema që shpi, shema që shpi, nuk po di ka me amajtë, që të kushtet fështira. Qëto 5 antarë jetujna, me kushtet të këshia, veç me të falna, dëfë minë me panë pesaj tonë, edhe me shishe, veç shërbet pje, pje shërbet. Në po thënë mija veç shërbet. Në krejt të situatë, një fije shprese që kjo familje të mund të del nga kjo gjendje, është kjo pjesë e tokës prej katërari, të cilën Elbasanit ja ka falur djali i Aqës. E këtu Elbasani, inkurajuar nga shokët e ti, nisi themelin për ndërtimin e një shtëpije, por si që thaj, s'ka mundësi të vazhdoj tutje, edhe ngeli kështu si që është. Që të do shosh një, ka thonë temelet e shpis me qelë, s'kam bës, mësi, më mlimu, më shumë. Jo në themelet e njejta, por Dritoni vendosi që shtëpia të ndërtohet pak metra më largë, duke aluduar në atë që familja Zeneli ta shetutje të filloj me të reja, një jetë të re e përsëmbari, për të cilën gjë familjarët janë të jetë e emocionuar dhe falenderues pa fundë, me që ëndra dhe dëshira e tyre tashmë u realizua. Në për vete, alo, unë nërëm ka shra që ish ka që pete, ka që mirë që ma kanë kryve, që shohë dhe zëtë i malë, jo shpërblen dhe juve që i në orë më vizitu, edhe ta dëshëllë, të jaronat, krejtë që kanë posë mundësi më mnimu, Allah e shpërbleftë. Falimin dhejrit për të tanëve, kush në kanë imu, drituni, besimi, tanëve, falimin dhejrit. Gëzimi madhë për familjen Zeneli, me që tash nuk e kanë halli në shtëpisë, ajo u bë dhe u kompletua e tëra. E ne, duke e parë nevojën e shumë familjeve që presin ndihmën e shoqërisë, urojmë që ky fat që pati familja Zeneli t'i përcjellë edhe të tjerët.